Ok, Frekan, duan dalim tjetër zhvillim, që ka bërë shumë buj në rajonin ton, vizita e Albin Kurtit dhe thirja në policie Visar Ganiut, Bilal Kasamit, lidur me atë që ka ndodhur, ma dje ka dhe një procedim, dhe tyre tani ma sakso pak çfarë po ndodh në Maqedoninë e Veriut post vizitës Albin Kurtit. Po, atër, pavarësisht atij aspektit politik të përplasjeve ditore se nëse ka qenë e drejtë që ai të vi në cilësinë private apo në cilësinë e kryeministrit, ka edhe aspekt ligjor për të cilin kanë reaguar presidenti, kryeministri dhe shumë eksponentë të tjerë publik Maqedonas, të cilët janë ndjerë të ofenduar dhe kanë vlerësuar se shkelur ligji për përdorimin e simboleve flamurit të pakicave në këtë rast, sepse flamuri shqiptar është ka qenë i vetmi i cili është përdorur në këto tubi bime që ka ndodhur edhe në Shkup edhe në Tetov, ndërsa si pas ligjit është e detyrueshme që në çdo eveniment publik të përdoret edhe flamuri i shtetit, a i shtetror, krahas ati kombëtar. Pra, nuk është se ndalohet përdorimi i flamurit shqiptar, mirë po është dashur që të jenë krah për krah ati të shtetit dhe për këtë shkak, shteti ka vlerësuar se ka bazë për përndjekje penale, duke e marë për bazë ligjin për përdorimin e gjuhëve, simboleve, dhe për këtë shkak edhe ka ngritur kallëzim penal kundër dy kryetarve që janë organizatorët zyrtar të dy ngjarjeve, njëra për emrimin e një rruge Adem Demaçi në Qajirë të Shkupit dhe një tubim të vogël, ndërsa tjetra ka qenë organizimi i atij koncerti, takimeve dhe thjesht bisedimeve për lidhjen e Tetovës dhe Prizrenit me rrugë më të shpejt dhe thjesht këto dy për shkak se janë zyrtarisht organizator, ata dy janë tashmë është nisur procedurë penale ndaj tyre, mirëpo procedura ende nuk ka detaje se deri ku ka vijuar, sepse prokuroria sigurisht do duhet ta bëjë hetimin e saj dhe në fund të merë edhe vendimin eventual, por sigurisht edhe palët do të thirren, janë thirrë një herë në bisedë, por ka procedura që zgjasin realisht.